رسول الله حبيب الله رسول الله حبيب الله رسول الله المعاصي والذنوب يا ليتنا عنها نتوب المعاصي والذنوب يا ليتنا عنها نتوب كل يسعد في حياته كل يسعد في حياته إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا والسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار الله يستندرشم صندر فلاسم për disa sebepe që të ndimojnë me lënë mëkatet. Me qenë se besimtari, çdo musliman, në këtë jetë është qëllimi i ati si të arrije, si të realizoje kënaqësinë Allahu Gjellëshanuhu e Gjellëgjelalu. Një musliman, çdo sen që banë, qohët me falë namaz, qëtë me jetë dhënë zeqat, bëhet gati me shkun haq, bëhet gati me bë vepra të mira, donë t'i banë kujtë në isanë për çka, këtë qëllimi i ti ashtë që të arrije knasinë Allahu Gjellëshanuhu e Gjellëgjelalu që Allahu të jetë i knash me ta. Por nuk ka mundësi njeriu të arrije këtë që don ai për vetë i qonë urdhrat Allahu Gjellëshanuhu e Gjellëgjelalu në vend dhe largohet nga dalesat Allahu Gjellëgjelalu. Por nuk mundë që të qese në praktik këtë të risa kur, të risa të di e shkacet apo sebepet të cilat e ndimojnë njeriu në për t'ilon mëkatët dhe gjunahet. Nëse njeriu nuk ka mundësi, nuk i din këto sebepa apo këto shkaqe, nuk mund të të largohet. Për shkak se sa herë që do të largohet, vjen çat gabim dhe nuk e heton prej ku ka rënë në gabim. Për këtë ulemat e dinit Allahu Xhallashanuhu Xhallaxhalalu Allahu mëshiroft, ato janë mundu dhe i kanë mbledh disa shkake, disa sebepe të cilët janë që të bajnë apo këto janë ndihmësa që ti të largohesh prej mëkatit dhe haramit, që mos ta hidhrojmë Allahu Xhallashanuhu Xhallaxhalalu. Por besimtari normal duhet të mundohet dhe të përpiqet për me realizu këtë. Nëse ai nuk mundohet, nëse ai nuk përpiqet në këtë, atër vështirë e ka ai që të largohet prej haramit dhe prej mëkatit. E pika e parë është që të cilat të ban që të largohesh prej haramit apo prej një punë të shëmtuame, është Allah të ndarshëm që njeriu ta kujton kompenzimin. Çfarë do bie? Çfar kompenzimi ka ai nëse e lën një send një haram për hir të Allahu Xhallashanuhu ve Xhallaxhalalu. Nëse njeriu e lën një mëkat, nëse njeriu e lën një punë shumtume, atëherë çfarë shpërblimi ka ki njeri nëse e lën kët? Normal njeriu kur ta kujton kompenzimin që ja bën Allahu Xhallashanuhu ve Xhallaxhalalu, se Allahu Dhul Xhelal më spari ati i çon dritë në fytyrën e tij. Allahu Dhul Xhelal ja zgjeron gjoksin atij dhe e ban që të qëndroje në atë vepër të mirë dhe e shion ëmbëlsin dhe knatësin rratin në zemrën e ti. Sa Allah në Gjellëshanu huaj Gjellëgjallë thëtë në Kur'an, wa nahën nësa nil hawa, fa inë në lëgjennët e hil më ua. Për atë person i cili e ndalë vetin e vetë ndaj epsheve, ndaj knatësive, ndaj gjanave që nuk ja ka leju Allah në Gjellëshanu huaj Gjellëgjallu, për këtë njeri thëtë Allah dhul Gjellar që është mundu ai an shka vend banimi i tij është xhennetul ma'wa. Do thot njeriu kur don ta bën një mëkat apo një haram që epshi i tij, qefi i tij e nxit që ta bën, ai duhet ta kujtojë që ajetin Allah dhul xhelal se ti nëse e lën atë, nëse e pengon veten tënde prej këtij mëkati, prej këtij haramit,
Thot, dihet që vend banimi i ti dhe tjetë e gjennetil me ua. Dhe thom, shpërblimi jatë është gjennetil me ua. Për nga meri sallallahu aleyhi wa sallam thot më një hadith, më në tëra këshej e në lillah, kush e len njësan për Allahun dhul gjelal, Allahun dhul gjelal ja kopenzon ati me diçka që ka është ma mirë sa jo. Subhanallah. Është është doherë që të vend mend me bo mëkat Allah dhul gjelal, pa marë parasish. Nuk flasë në mëkat të mdoja, nësë është edhe i vogël, nësë është edhe i vogël, sa i vogli rritët Allah së të ndarshëm. Mëkat i vogël rritët dhe bot i madhë. Kujtoj është problemin të Allahu Gjeleshanu Hojtë Le Gjelalu. Se Allahu robin e vetë nuk e lekeq. Allahu robit vetë gjdoj që robi vetë mundohet që me lonë diçka për Allahu Gjeleshanu Hojtë Le Gjelalu, Allahu ja kopenzon. Allahu ja ndron me diçka ma mirë. Nëse marna dhe ledzojmë jetën e pengamerve të Allahot ma herët. Nëse marna ledzojna jetën e sahabeve radi Allah anhum. Nëse marna lexojna edhe ngjarët e tabiinëve dhe tabiinëve, edhe nëse mirna edhe sot ne lexojna jetën e dikuj që ka përshkruar që diçka që kalon për Allahun xhaleshanu kalon për Allah, Allahu ja ka kompenzuar me diçka më mirë. Çdo kush që e lën një punë për Allahun xhelal, Allahu ja kompenzon me diçka më mirë. Allahu ja kompenzon me diçka më mirë. Nëse ndonë na shikon prej pejgamberëve të Allahut xhelal, nëse mirë në shikojnë a Sulejmanin alayhi salatu wa salam si pejgamber të Allahut dhul gjelal, Sulejmani alayhi salatu wa salam i ka dash kuajt shumë, i ka dash kuajt shumë. Pse? A i ka rujt dhe i ka dash për mu pregatit për gjihad për rrugt Allahut gjeleshanu hua gjelalu, dhe ka pas kuaj të fuqishëm dhe të shpejt, tjerë zakonshëm, para fërsisht 20.000 kuaj i ka pas. I ka pas të fuqishëm dhe të shpejt. Për çka i ka dash? I ka rujt dhe i ka dalë për gjihat në rrugën Allahu Gjeleshanu Hua Gjelalu. Një dit duke i këshir, duke i radhit, duke i pregadit, i ka kalu e koha namaz të qinis. Ushtë angazhu me kuajt, duke i njev, duke i dretu, duke i pregadit, dhe kështu të rise ka hup koha i qinis. Dhe ka thonë, vëllahi, nuk mujni ju që të mpengojni mun për i badetit Allahu Gjeleshanu Hua Gjelalu. Nuk mujni ju të bofni sebeb që mund të mkaloj e koha namazit të gjindis, pastaj ka urdhru këtë kuajt me i prej. Këtë kuajt me i prej, asë një mësë me lanë. Ka thënë se këto më kanë bo mu që të mkaloj e koha namazit. Subhanallah. Subhanallah. Allah në dhujëllal e din qka ka, dhe e din qka të të vjen. Kër e pa në zamrën e Sulejmanit alayhi salatu wa salam, se afer 20.000 kuaj, po i pret për Allahun dhujëllal. Pse jënë bëshkak sebeb duko angazhu dhe i ka kalu koha namazit. Dhe kejo i pret për Allah në dhulgjelal, që prej frikës të Allah në dhulgjelal, prej dashuriz në Allah në dhulgjelal, që qatë shpesht ma dhe ka Allah në dhulgjelal në zemrë në Sulejmanit alayhi salatu wasalam, i pret gjithë. Subhanallah. A i kishte shto mjetë luftimi, i kishte mjetë tuftimit, i kishte krejtë Sulejmanit alayhi salatu wasalam. Me që ka më uthtu tash? Allahu dhul gjelal, kure pa që ki po i pret për Allahu dhul gjelal, Allahu ja kompenzoj me diçka matë mirë. Tham hadithin ma herët, kush e len një vepër për Allahu gjeleshanu, Allahu ja kompenzoj me diçka matë mirë sa jo. Allahu që ka i kompenzoj Sulejmanit alayhi salatu wasalam, vetë kuajve që i kish për udhëtim, Allahu ja që erën, me udhëtu me erë. Cilë është ma shpet, kalja po era? Era. Subhanallah. A peshe, kur të losh një send për Allah në gjëllëshanu, hua gjëllëgjëralu, Allah të kompenzon me diçka ma mirë. Për këtë subhanallah, zhverë njëri ju, kur të marë, të bojë më katë Allah dhul gjëllal, normal duhet të kujtoj minë njërë të mirat Allah, të Allah të kompenzon me diçka ma mirë. Sot përgjësi, shpia tona ka televizora, përgjësi sot ka internete, përgjësi du thëmë, nuk ka website që e qelën pa me dalë në i grue për para, nuk ka lajmë që del pa me dalë në i grue për para. Është gjoj që diqme, dhe, janë gjona që smunja dash alësatin, dash se telin, dash pa marë parasish, pa dal në i gru, e në gjiroasët e zbukurum, gjoksin qel, dhe thamë, aj dënohë, shka të shikosh, dhe thamë, aj është makat. Shka të alëshishinin është makat, atëse në mëhan askush, është gjuna që i dhranë Allah në gjeleshanu hua gjelalu. E kur të shosh këtë, kur të kujtojt këtë moment, kujtojt qka kompenzimin që të kompenzonë Allah gjeleshanu me diçka ma mirë. Qfarë kompenzimit jep Allah? Allah të arru i shikimin. Allahu të arun shikimin, të arun synin,
të arun imanin, të arun ndryqimin fitirën tënde, të arun Allah Gjelshanu prej dyshimeve kështu më radhë. Dhom, çdo herë hinim mexhlis e sheh që i dhrohet, e sheh që shahet dikush, e sheh që mexhlisi nuk ka rregull, ka mëkate, ka gibet, ka rrena, ka ofendime, çau për hir të Allahu xhaleshanu hojtullah xhelalu. Se Allah ka më ta kompenzuti me ndaj mexhlis, që është më mirë se ai mexhlisi, dhe që ka më turatu zemra. Se kur zon mu gjyt me fjalë, kur zon me ofendu, kur zon san, normal zemra prejeket dhe pastaj audhu bila, mund të gjytesh edhe ti në ato gjunave na harame. Çau për atë mexhlisit është më hajër. Lërgo se Allahu Gjellëshanu Hoj Gjellëgjellalu ta kompenzon me diçka ma mirë. Hadithin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam që transmeton Ebu Hurajra, e dini do ta me keni dëgju që një njeri që ja ka lecu borxhlive, që i ka thënë djalit vetë, nëse vjen borxhlia afati, s'ka pare, falja ose shtoja afatin. Subhanallah. A thu me ka që kam bete këti? Ka arë këtë në s'kam, ani, vazhdo, ose ja ka fal. A ma mirë është për ti, apo ma mirë me ta këti kush borxhin 1000 euro që ta ka? Wallahi, më mirë është me t'i falë Allah më katët. Pse, sa e tjenë nuk ka me pare, ma ka me zjarë më gjëhnemi që dënohet. Dë thotë Allah në që zhonë ja kompenzoj ka njeriut me diçka e cila është më mirë. Pastaj nëse ndalë dhe shikojnë a Jusufin alejhi salatu wa salam, për nga meri Allah dhul gjelal, kur aj e la haramin, kur aj hiki prej gjunahit, Allah në gjëllëshanu hua gjëllëgjelalu, i kompenzoj diçka matë mirë. Për këtë Allah dhul gjelal, kër në tregon, kër anë në thot, wa gallakatil ebuabe, wa kalet hejte lek, kale me adhe Allah. Thot, kër ja kam bjull dyrt, jo një dyrt, dyrt, shumë dyrt. E thot, kër ja kam bjull dyrt, ka thonë, qëtë jam unë, aja gruja ka thonë, me adhe Allah, unë i kam frikë Allah dhul gjelal. Smuj, kam frikë Allah dhul gjelal. Këtë punë shumë të mund se baj, subhanallah. E mirë, me kachmet Jusufi alayhi salatu wa salam, sot për fat keq, njeri u kur si di pasojat e mëkatit, njeri u kur se mendon që i dhranë Allah, me kon në i kujt në rinis tonë sot t'i thuash, që kështu i ka ndodhë, ja kam shilë këtë dyrë, edhe ka thonë që të jam une, ka di qka i thonë? E lene bëse ki pakon glupë, s'pa dit, subhanallah. Kështu dhe thëmë akuzohet sot të neje. A Jusufi a.s. ka thonë me adhë Allah, unë kam frikë Allah në dhul gjelal. A Allah unë gjellëshan kur ki e rujti i vetën e vetë, prej frikës të Allahu Gjellëshanu hua Gjellëgjellalu, a këtë dënimi i këti qka? Dënimi i këti këtë që Allahu Gjellëshanu hua Gjellëgjellalu ja këpënzoj këti me qka? Me konë mbretë Allah të ndeshëm. Kutë kishte qefa i hecke? Dhe pas të Allahu Gjellëshanu ja mundësoj me martes halal. A nuk kjo me mirë? Subhanallah. Do të thotë Allahu Gjellëgjellalu ja këpënzoj njeri ju. Nuk ja lënë. Kur e lëm për Allahu xhaleshanu hu xhalalu. Edhe na nëse lëm një mëkat, do them, nëse don me bën një mëkat, do me shikoj më haram, do me dëgju haram, do me haz në haram. Kujtoje se Allahu ta kompenzon nëse e lëm për Allahu xhaleshanu hu xhalalu. Me diçka më mirë, atëherë di subhanallahu që ti do të jesh në shpëtim dhe do të largosh prej atij haramit. A nuk mjafton hadithi pejgamberit sallallahu alaihi wasallam që për njerëzit të cilët do të jenë në hijen e do thonë të Allahu gjëleshon dytën e kiamet që s'ka hije tjetë përveç të Allahu që dhe tjena ato të cilët e ruin vetën e vetë prej harameve? E ruin vetën e vetë, e thirë dikush me ba moralitet pun të këqia dhe a i largo dhe thot kam frikë Allahu gjëleshonu hua gjëleshonu? A nuk o ki kompenzim i madhë që nuk do të hije si cilin e natë hije? Do thot njeri ju duhet të kujton gjithmon kompenzimi se me qka të kompenzohët ti në dytën e gjykimit. Pastaj Ummu Salama, Ummu Salama Allah së të ndershëm e ka dëgjua hadithin e pejgamberit alayhi salatu wasalam që ka mësuar pejgamberi alayhi salatu wasalam kur t'i ndodhen njerit një fatkeqësi me thon inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, ne jena te Allahu dhe te Allahu do kthena, dhe me thon o Zot jam më shpërblen në këtë musibat dhe ma kompenzon me diçka që është më hajër se kjo. Kur i ka vdek burri Ummu Salama, kur i ka vdek burri e ka bëu këtë dua, ka thon inna lillahi wa inna ilaihi rajiun dhe ka lut Allahu dhul jalal që t'ja kompenzoj Allah me diçka më mirë. Pastaj pas një kohë kali pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Do shmërtu me pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. A ka burr më të mirë se pejgamberi i Allahut? S'ka pas. A peshë se kur ti lutesh Allahu dhul xhelal, që e lën një punë për hir të Allahut dhul xhelal, dhe pastaj e lutën Allahu xhaleshanu hu xhalalu, ai shpërblimi është te Allahu xhaleshanu hu xhalalu. Të jep diçka që është më mirë. Ne nuk e dinë vallahi se çka na jep Allahu dhul xhelal. Ne nuk e dinë. Të mirat Allahu xhaleshanu çka na vin bas. Për këtë subhanallah, çdo sen që lidh për Allahun dhul xhelal, është lën vajtimi për Allahun xhaleshanu hu xhalalu. Është lën shkrimi i atëshave për vdekje për hir të Allahut xhaleshanu hu xhalalu. Janë lën gjona të harame të tjera, me çka të kompenzon Allahu dhul xhelal?
me qetësi dhe rahati, me shpërblim xhennet. Vajtove, i shko që tjeshe të grite ftirën, qka fitove? A i shkojt e vorët e mluën edhe mbaroj. Qka fitove? Tu këthi prap? Jo, vallaj. Për kundrazi, ati ja kështu dënimin dhe ti kehin e mëkat. Por ti bën sabër për hitë Allahot, thunejnë atë Allahot, Allahot do këthjena, po bëjmë sabër këtë musibet, ti ke marrë shpërblim të Allahot gjëllëshanuhu wa gjëllalu. Pastaj normal, shumica e njerëzive tash për këtë ko, janë ushtruje, apo janë adaptue me këshirë satelit. Jenë adaptue, më tash kanë vu kabloskat, gjona tjera, këtan. I kje programat në internet let, e shumica satelit, wallahi illa man rahim Allah, vetëm ka ka mëshrua Allahu xhaleshanu ve xhelaluhu, ashtë që shfrytëzohet për hajër. Ashtë që shfrytëzohet për hajër. Do thom shumë pak mediumet, satelitet, internetet kështu me radh, gazeta shfrytëzon për hajër, shumë pak janë. Do thom përgjithësi shfrytëzohen ato kanalet për sherr, përgjithësi. Mos pat sherrin 100%, mos pak ti muzin, thullakone ka 100%. Muzin thullakone ka 100%. Kën bura, kën gra, kën vet, kën kolobolok, muzinka të thëmë ashtë në nivel të nalë, në shumicet e shpijet e muslimanve. Lusëm Allah që ishala dhe kjo dukuri, dhëmë zhduket dhe largohet. Pse se ti, nëse ti ke bindje, që Allah që në ta kompenzon me diçka ma hajr, ma me të mirë ku të lësh për Allah në gjeleshanu hojë gjeleshanu, dhjes Allah të ta kompenzon, bindje me pas në Allah në gjeleshanu hojë gjeleshanu. Jo ti Allah të jetë mirë, ti i komenton me diçka tjetër. Për shembull ti e ke lënë një punë për Allahun Dhul Xhelal. Për gjithësi po fal për njerëz të cilët nivelin nuk e ka zgjeruar gjoksi aty rreth sy zgjerohet dikujt. Kur ti jap kur e lën një punë për Allahun Dhul Xhelal, thot ai subhanallahu çka punë, unë si e kam lënë me kamat, s'kam punuar, a e di çfarë bereqeti? A e di çfarë bereqeti thot Allahu më ka dhënë. Ki tjetër që më thot jo, vetë çashtu kon si vjet biznesi ka hec. Biznesi do të ka pas rendin çashtu, na fokat ka hec. Nuk thot që Allahu Dhul Xhelal më ka dhënë. A qëtë të kështë ro prej skeles, po se di mbojti një shok edhe nuk rash. Na fak pas ke pas. Nuk thot që Allah të kam broj ti, sa e mujshe me ra, mujshe me ra. Një ras, shumë frike di unë, një personit i ka një copë baskije në si, copë baskije. Kanë që në spital, kur e këshirin në spital, i thënë dëtët, që që kanë dhe nata, përdojnë, prej në sreqës në sreqë ke shkue, qysh, dhe dhëtë me qket material, me qket dam që të ka po synit ka imrejnda, dhe dhëtë me magnete, me zxana, së në ka pas mundësimi janë zërshun shtirë. Thot, në fa, ke pas në qket situatë që shjeti kisi duhet prishet më mësë me pa. Kisi duhet më prish, në qket situatë. A, she, njëri ju, në ma she turbol, por synin e ka, dhe dhëtë mi ka shputu. Subhanallah, pe i thamë, vëllahi, si kur se tishe që i bëshe më katë Allah Dhul Xhelal, vëllaj t'i shprishsini. Ata përdojnë, në qëket nivel prishët kisi, s'mun me shputue. A peshe? Si kur se gjitësh më katë, Allah t'a prish këtë amir, këtë këtë dritë, këtë begati. Elhamdulillah, thuj prej Allah, elhamdulillah, falemendroj Allah në gjëllësha. A peshe? Nëse ke bindje në Allah, Allah t'a këpëzën dhe t'ja fuqisë ma në Allah, të forëtën në tonë, në bindje, dhe t'i gjdoher i nështrosh Allah gjëllëshanuhu wa gjëllalu. Për këtë, Allah në gjëshanu, nëse ti e len një mëkat, nëse ti bën veprat mira, Allah është problem. Por nëse e len një mëkat, a shpërblesh për to? Po shpërblesh. Edhe mëkati nëse e len për Allah në Dhul Xhelal, ti shpërblesh për to që e ke len vetëm prej frikës të Allah në gjëshanu hu, wa gjëllë gjëlalu. Për këtë njeri ju, subhanallah, që e ne vetëm vlerën e synit, subhanallah, njeri ju nëse ndalët, kupton dobit ullis shikimit. Nëse ndalët njeriu e ruan prej haramit, Allahu xhaleshanuhu ve xhelaluhu ja ruan fuqinë syve, dritës zinit, dhe Allahu xhaleshanuhu ve xhelaluhu jep qetësi dhe dritë, nur në zemrën e tij dhe në gjymtyrët e tij. Por nëse njeriu e shlon synin e vet në harame, në mëkate, në gjunahe, i errësohet vallahi zemra e tij dhe i errësohet ftyra e tij dhe gjymtyrët. Shikojni subhanallahu. Dysa njerëzi që i bëjnë mëkat Allahut hiç pandalë. Hiç pandalë. Vesh ndalë, shikojnë ftyrë, subhanallah, nuk ka kërnuri. Ju kanë zi ftyra. Ju kanë zi ftyra. Ska. Ja ka marë Allahu gjeleshanu ha gjelalu. Ja ka marë Allahu nurin dhe nuk ka përvec se ersi. Pasta i thonë dysa prej ulemanve, kush ndërton vetën e vetë, me sunet për nga meri sallallahu aleyhi ve sellem, dukurin e jashme,
pastaj e ndërton mbretësinë e tij, zemrën e tij me vetë kontrollim, frikën prej Allahut xhaleshanu ve xhelalu dhe e ul shikimin e vet prej haramave dhe e ndal veten e vet prej gjunave e epshit, thot dhe han prej halalit, ai thot nuk gabon kur të shikon. Dikush ka therase, do të ngjë në arabe, si ta shoh njeriu mund me mat. Nuk gabon kollaj. E nëse i bën çet këta, dije se nuk gabon kollaj. Kur flase, dije se e çollon shpejt. Ama nëse nuk e ruan vetë synin tan, nëse nuk e kije mbrendsinë tënde me frikë të Allahut xhaleshanu ve xhelalu, nëse nuk u shqen veten tan me halal, vallahi është vështirë. A ke pashë shumë ica kanë probleme, shumë ica kanë halë, pse? Se kur të grumlon mëkatët dhe haramat, pastaj Allahu xhaleshanu nuk të lën rahat dhe nuk të lën të qetë. Shkaku i ditë është që të pengon prej haramit është lënja e mëkatit. Kur të lësh mëkatin, dije se nënshmon shejtanin, e ke mund shejtanin. Lënja e haramit është që ti e ke nënshmu dhe e ke mund shejtanin. Dhëm luftën me shejtanin ti e ke fitu. Pse? A thunë valdhë jena në luftë me shejtanin? Pa valla jena në luftë me shejtanin, me armikin Allahut, me armikin e babës tonë Ademit alayhi salatu wa salam. Se kjo është armik që ka shpallë luftë Allahut të ndershëm. Prej krijimit Ademit alayhi salatu wa salam deri në dytën e gjykimit. Deri a ditë kur prishet dunjë. Ai ka shpallë luftë Allahut të ndershëm. Për këtë Allahu xhaleshan thot Kur'an inna shaytana lakum aduun fattakhidhuhu aduan innama yad'u hizbahu liyakunu min ashabi sa'ir. Thot shejtani, me të vërtetë se shejtani është armik i juve. Fattakhidhuhu aduan, dhe mirë na ju për armik. Dikush të lufton ti do ja besa e kam dost kët. I mirë është. Ai armik Allah dhe shejtani është armik i juj dhe mirë na ju për armik. Mos e merë për mik, se a i thretë sot partin e vetë, parin e vetë, që tjenë prej banorve të zjarëmi në gjahnemit. Allah në ka të reguhe. A i dënë të shtie në gjahnem, pastaj Allah u gjëleshanu u gjëlejralu, ka të reguhe për shejtanin, kur ka thonë Allah, ja beni Ademe, en la ta abudu shejtan, innehu lëkum adumbin, o birë të Ademit. Mos adhuroni shejtanin, mos shkoni pas shejtanit, sa i është armik i dukshëm i qartë. Pse? Se Allah në tregon Kur'an se shejtani ka thonë, të të kam i ardhë ative, le ative më bëjnë i ejdim, kam i ardhë para, o min khalfim dhe prej mrapave, o an ejmanim nga ona e djadh, o an shemailim dhe nga ona e majt, dhe dhe të shorti shumica prej tyre nuk të janë falemendrues, nuk falemendrojnë. Aj po i ka shpallë luftën, Allah në ka tregon Kur'an, që ai don ti siesi nga gjithë anët kametar, vetëm ti me deviju, me nxerr prej rrugës së drejtë dhe me shtin zjarm xhehenemit. Ai qëllimi i ati. E ti kur ta lësh mëkatin, kur ta lësh haramin, çka ke bën? E ke nënshmu shejtanin. E ke mujtat se ai thret ti për të më bë punë këshia. Ai thret për me bë punë këshia. Pse sa Allahu xhaleshanu ka treguar kur thot: "Wa idh qulna lil malaikati usjudu li Adama fasajadu illa iblisa aba wastakbara wa kana min al kafirin." Do të kur ju thamë malaqeve të Allahut, bini sejdë Ademit alayhi salatu wa salam. Dhe ato gjithë iran illa iblis, përveç se iblisit. Tha ai nuk ra, aba refuzoi wastakbar dhe u bë mendemall dhe ishte ai prej kafirave. Do thëm Allahu qartë na ka treguar se ki është armiku jat. Qëllimi i shejtanit është qysh? Me i qit njerëzit prej imanit, me i bo qafira mas me kanë musliman. Nëse nuk arrin ki hapin e parë, qëllimi i parë është me nxerë prej imanit, prej islamit. Nëse nuk mund të arrije, atër e merë hapin e dit. Cili është hapi i dit? Hapi i dit atër me shtim bidate. Dhe në harames në shtim, në kofërës në shtim, atër me tras në bidate. Nëse nuk ka mundësi me shtim bidate, e merë hapin e tret. Këtë me ketë prej imanit së për në bidatësën për shti, atër e merë hapin e cilët, thot atër me mujt me shti në mëkatën gjunahet mdoja. Me mujt me shti në gjunahet mdoja. Pasaj gjunahet janë zingjirë, njona tjetra e krejhen. E krejnë njoni mëkati, mëkatin e krejnë. E thot nëse nuk mund të arrije dhe këtë, shkon hapin e katër. Cilin hapë katër, thot mundohet me shti në gjunahet vogla. Mundohet me shti në gjunahet vogla. Habe se i vogël është. E hos, pëse e bënit ma një cigare? E vogël. 5 santin, se dhja i ka në 5 santin? E ka lënde, se fajken, sa shumë. A i mundot të të meshti me kate të vogla. Apo, abe hoqë, nërë shikon televizorën, nëse shikojnë nuk bajnë, e këshiri, kalon 5 minuta, u kri, e sosët kanë ka usatës.
E thot, nëse nuk arrinë kët, atëherë shkon shejtoni në hapin e pestë. Qish me angazhu me veprat që nuk peshojnë shumë, me ilon ato që peshojnë shumë. Ta bon të madhe, kjo shumë punë mirë, kjo kështu, kjo kështu. Ajo që ka vlerë ti e ke lonë. Nuk e shikon atë që ka fitim ma shumë, por e angazhon shejtoni me diçka që të cila është ma e letë që ta humbje birin Ademit prej qëllimin që e ka. Kjo është dhëmë hasmi jëtë i cili aj mundohë gjdo herë me të luftu ti nga gjithë anët. Për këtë subhanallah njeriu duhet të kete kujdes. Nëse ne ruhna dhe na kujtohet kjo që është ki armiki Allahu dhe armiku i babës tonë Ademit alayhi salatu wasalam dhe është armik i bive të Ademit tërin dytën e kiametit, atër pse? Atër pse me e knaqket? Se me e lanë gjuna kur ta lanë shti një mëkat, për hirë të Allahu gjeleshan huaj gjele gjelele e nënçmon ka shejtanin. E hidron, dhe thom, e nënçmon shejtanin. Se njeriu kur ta hidron Allahun e gzon shejtanin. E kur ta gzon shejtanin, kanë e hidron? E hidron Allahun gjeleshan huaj gjele gjelele. Dhe thot, e tisht është ndalu dhe shika. Ndalu dhe kujtoj qëfar vepra e të e bën. Se prej veprave të matë mdoj Allah të ndershëm janë ibadetet të cilët kur ti i le më katët dhe shkon i bën ibadet Allah u gjeleshonë. A kjo hitë si shkon për shtatë shejtanit. Se qëllimi i ti ashtë qish me të largu prej dinit Allah u gjeleshonë hu u e gjele gjelalu. E nëse neje e ndimojna dinit Allah me vepra të mira, me ibadet, Allah u gjeleshonë hu e gjele gjelalu ka me nabon që neje të jena fituas në dunjo dhe në akhirat. Të jena në fitus në dunjo dhe në akhirat. Pastaj, ti pramendo pse Allah gjeleshanu e gjelalu e ka bon kur të marrish me ledzu Kur'an me thonë audhu bilemin e shejtan e rajin. Për çka? Kur'an jetë ledzu. Kur'an jetë ledzu ti kërkon mbrojtje të Allah gjeleshanu prej shejtanit malkum. Për çka? Pse se ti mbash kur të marrish me ledzu Kur'an a i dhvjen. Pse zdon të ledzush Kur'an. Zdon të adhurojsh Allah në dhulgjelal. E din se Kurani të qicon zemrën. E din se Kurani të shnosh zemrën. E din se kur të lexot Kurani largot shejtani. E ajnë qëtë moment mundohet që ti të të largohi. Subhanallah. E nëse ne largona për ibadeteve, atër pa tjetër të bish mëkate. Pse? Se shejtani gjdoher mëkatin të zbukuron. Mëkatin të zbukuron, të bënd të heshëm. A veprën e mirë nuk ta zbukuron, ta bën trant. Mu qu me mar abdes, vallaj rant. Me qu me shku në ikund, vallaj rant. A një më katë një haram, ta zbukuron, ta bën të heshme. Ty thu, kush që diçka është? Allah, shështë sahatin të nalë. Kjo është prej shejtanit. E ti, kur ta zbukuroj atër, pastaj kur dhe të shtije në më katë, kur dhe bjesh në haram, kur dhe ishosh pasojat rezultatin në më katë, atër kemi rapishmonit. Se nuk ka mëkat që të gëzon. Nuk ka mëkat që të gëzon. Mëkatet janë keq që të hidhrojnë. Mas pak i zemrat ta përvlojnë. S'mundot. O gjojë çuditshme. Për këtë Allahu xhaleshanu ve xhaleshanu thot Kur'an, "Wa ma asabatkum min musibatin fa bima kasamat aydikum wa ya'fu an kathir." Dhe çka t'ju bjerë juve prej musibeteve, prej fatkeqësive, kjo është rezultati i durve tuaja dhe Allahu fal për shumë. Allahu fal për shumë. Sa njerëzi, subhanallah, kër e kanë hidhru Allahon, kër e kanë bojë gjuna Allahu gjëleshanu hua gjëlejlalu, i ka dorë rezultatin familjen e vetë, dhe nuk e ka ditë prej ka i ka ardhë. Dhe i ndalë dhe që di thotë prej ka më ardhë kjo, ndalë dhe kujta, është musibet, është fatkeci, ndjen një musliman del më këci me umit të ura e gurrit. Kjo është musibet, kjo është fatkeci e madhe, kjo fatkeci e madhe. Me kalzu islam, me kalzu iman, me dukuri islame, dhe pastaj me dalë, subhanallah, me imbush jo musliman, me mentë, vëllaj, kjo është dhindë. Prej ka kjo erë? A thurë rasisht? Nuk ka, vëllaj, prej sahabeve, dikush që i ka bo kështo. Nuk ka. Nuk ka. Që dikush e ka bo një sen, të ka i dhru dhe hajtë me mitë vetën e vetë. Nuk ka. Por kjo është rezultatët që ka e në mëkatët që ka e në, e bje njëri unë në qëtë halë dhe qëtë dertë. Kjo është prej vetë dorëve tona, kjo prej veprave tona, vallaj. Për shumica e njerëzive nuk janë të e kuptue. Se vallaj, mëkatet janë për zemrën, mëkatet, gjunahet, janë për zemrën e dëmtojnë zemrën, ashtu që shë dëmtojnë helmi trupin. Helmi, kur t'i apsh dikuj helm, e dëmtojnë, e shkatrojnë njerëjun. Mëkatet janë që shtu për zemrën. Mëkatet, gjunahet janë që e shkatrojnë.
Nëse ndalna dhe shikojmë cilët e ban që jeqitën prej gjenetit babën tonë dhe nënën tonë, Ademin dhe Havën, cilët janë? A nuk ka thimi urdhrit Allahu Gjeleshanu hua Gjelalu, që ta mëshani prej kësaj pejma të shku në hongra? A nuk kanë këto? Kush e largoj iblisin, shejtanin kryesor, i cili ishte afër, bojki betë Allahut, u largue dhe u malkue, dhe prej i bukur dhe i boj shumë tumë, kush e shtimi këtë? Kush e boni shejtanin ke afër, ke afër Allahut Dhul Gjelal, ke i bukur, i pat ketë mirat, kush e shtimi këtë mu boj i keqë dhe mu largu dhe mu malku dhe me nejnë gjahnem për gjithmon? A nuk e mëkati? A nuk e gjunahi? Kur Allah ardhëj mirat, se ishtë dhe a i refuzoj? Kjo subhanë Allah. Kush e shtimi që toka të mbushët me uj, ti kaloj e majet e kodrave? Kush e shtimi? Popullit në ujtë, alejnë, kështu të që, të botë krejt ujtë, kodra t'i kalon ujti. Kush e shtini? A nuk kënë mëkatët, gjunahat? Kush e boni me ragur prej qjellit, popullit lutit, alejnë, sratë, a nuk ishin gjunahat? A nuk ishin haramat? Kush e boni që popullit themudit t'i vio shtimet e trishtushme, me jo qitë zemrat prej vendit, a nuk kënë këto gjunahat? Kush e boni që t'vjen zjarëm, vend mjeglave, zjarëm prej qjellit, poplit Shuaibit alayhi salatu wasalam, a nuk ishin mëkatet? A nuk ishin gjunahat? Kush e boni që ta gëlditje ta fundosje deti ujti mbrenda Firaunin? A nuk ishin dhe poplin e tij, a nuk ishin gjunahat? A nuk ishin haramat? Kush e boni që çelët toka dhe thien mbrenda Karunin? A nuk ishin mëkatet dhe gjunahat? Wallahi këto kit mëkatet janë. Kit gjunahat janë. A sa mëkatet janë ti ba Allahu xhaleshanuhu xhelalu? Është gjë e çuditshme. Haramat, ditë për ditë. Lexoj lajme, e del një lavira, një artiste, që tash po e bojnë një film, e udhë bila amoraliteti zinaja mes familjeve. E udhë bila. Thot edhe nëse më vrasë, nëse më kërsnon të të në qëllimin të me që e në fund. E udhë bila. A nuk jënë të haramat? A nuk jënë në gjunat? A që të delën burot se unë po qëllë i shpi publike? A që të delën burot se unë punë me kamatë? A qetri dhe lëmburët se unë e pëvjedh? A qetri dhe lëmburët se unë e vras? A qetri... A u dhe këto e në mëkate, këtë gjunan? A përshive se prej mëkateve Allah ka shkatru popuj, popuj, popuj? A nuk mund të shkatron? A nuk mund të Allah gjërshanë të abon si e bonin tsunami e vendet tjera e këto tashe? A nuk mundet? E ban vëllaj Allah dhe lëgjela. Allah e ban. Për këtë du të me pas kujdes vëllaj se mëkatet janë që shkatranë. Për këtë Allahu xhaleshanu te Kur'an, "Wala anna al-ahla al-qura amanu wattaqu la fatahna 'alayhim barakatin min as-sama'i wal-ard." Nëse banorët e fshatrave, qyteteve, ato i besojnë Allahut dhe kanë frikë Allahut xhaleshanu, thot ne ja çelna dërt e begative, bereqetit, dërt e qiellit dhe tokës. Subhanallahu. Sot kët ankon fuqarallahu, kët ankon moskami, kët. Pse? Prej mëkateve janë. Gjunahat janë. Nëse njerëzit besen Allah dhe kanë frikë Allah dhe bëjnë veprat mira, Allah ja qëllë dherë të bereqetit dhe të riskit. Por, ti nuk i nështrosh Allah Gjellëshanë hoj Gjellëgjelar, Allah Dhul Gjellal ti merë mirat. Në kohën në Omerit, rëdi Allah në hunë që shtë rësmeton i Imam Ahmed bin Hanbeli, nga Safia, thot u ka dridh Medinja. Në kohën në Omerit, u ka dridh Medinja, ka pas tërmet. Edhe Omerit ka thonë, oju njerëzi, qka kjo? A qatë shpejt, qka ndruhet, qka u ban? Thot nëse këthehet e në njëherë dhe thot tërmjeti, thot la esku nuk unë fja, nuk kam e nejtu në mund me ju këtu. Subhanallah. Sa tërmjeti më pëndodhin, ej. Sa musibeti pëndodhin, mërë. Sa fatkeci dhe nuk mbushna me men? Vazhdojnë haramat më katët? La ilahi lënd. Wallaj musibet është. Për këtë gjunat janë që shkatrojnë. Se wallaj... Nuk dri dhe toka për vetë se ku t'i bënë mëkat Allahu Gjeleshanuhu Gjeleshanuhu. Nuk mirët hana dhe djele vetë se ku ta hidhrojnë Allahu në madhë. Për këtë njani për pengamerve të Allahu të bëni Israilve, kure ka po njani për i zulumqarve se shka i bënë bëni Israil që i dënan, ka thonë, bima kesebet e idina, kjo është ka kanë bënë vepra tona, rezultati durve tona. Allahu ka që njani një cile, nuk e njef Allahun dhe asë nuk na më shiron njeve. Allahu të shonë, kur të bënë mëkat Allahu, kur t'i dhrojt Allahu dhul gjelal, kur t'i bëjmë mëkat Allahu dhul gjelal, kur t'a hidhrojnë Allahu dhul gjelal, vjen një zulumqar i cili se njef Allahun dhe ti nuk të më shiran. Nejnë në shket halë. Mere shikoje umetin, islam, shikoja kanë quë e prisat, parë, cilët s'njofin din, s'njofin Allah,
të çon në zullumçar i cili as nuk mëshiron ti. Mos i vet. Vetëm u gëzu muslimanin vepër merr një katolike, një put, një si shenjë falëndrimi më ia dhon. Çka? Çka është kjo? As je musliman? Çka është musibeti jat? Një gur bamirse? Edhe ti të bosh bamirs? Këtë shenjë? Ma bamirë se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam nuk ije. Pse s'morë një hadith pejgamberi sallallahu alaihi wasallam me adhan? Pse s'morë një hadith pejgamberi sallallahu alaihi wasallam që me thonë ka hinë një gruën zjarë në gjahenemit për një matë pëse e kam shelë se kalon të hajë dhe të pije? Pse se shkrujt është këtë hadith? Një hadith, një letër në zarë. Ja, bënëshë. Edhe që këtë hadith, urdna. Hadithin tjetër që një gruë ka shputu prej zjarë në gjahenemit të konë lavire pëse një qenit i ka dhonë me pi ujtë. Subhanallah. A nuk ishte mjaftushme kjo? A nuk ishte? Ti ke shputu një njeri që dhe thomë kesh problem në gjenetin Allah dhu gjelal. Jo të marisht një put i cilë ka thirë njerëzit në kofor mos besim, me i qitë njerëzit në gjahnem, me i qitë prej dritës të rrin, e ty pëmburë është me qatë? La haula wa la quwwata illa billah. Kjo është musibet. Mos u gjudit një kur dritë të toka. Mos u gjudit një najdit kur bjerë najtë sop, yllë, apo najsan për qieli. As mos u gjudit në kur qatë toka, ta është indikon mrenda. Kjo është musibet. Mëmburë me gurë. Më mburë me jo musliman, kjo është musibet. Pejgamberi Allah, toti Muhammed s.a. të ka artë, të ka qitë këjtë poplin e ka shputue, krejt e ka shputue. Vajzët e tyre i ka shtit gjallë në tokë, ka artë pejgamberi s.a. dhe i ka shputue. Ka artë i ka qitë njëzit prej kufrit një manë, të ka shputue, men, vend tjeshtë nësot zjarë putës, vend tjeshtë nësot që i përkullësh gurit, a dhuronë Allahun e manë, a nuk mjafton me përmen pejgamberi s.a. A nuk mjafton që me dalë më mburë që kjo dini jonë, imani jonë, besimi jonë, në ashti njeve që mi ndimun njën i tjetrit? A nuk është kjo? Subhanallah, pëse mos më mburë me islam? Pëse mos më krenu me islam? Pëse mos më krenu me ajete me hadithe? Për shka? Pëse mos më argumentu me ngjarët e sahabeve? Për shka? Po më mburë me një tjetër që ta ka shatë dinin tanë? Më mburë me njatë që ti kanë zërë njëzit prej islamit, la haule wa la kuat illa billa. Për nuk kene tjetër përvesë se ti ankonë Allahu Gjellëshanuhu wa Gjellë Gjellalu. Për këta vëllazë të ndërshëm, që duhet me pas kujdes se më katët janë kështu, vinë një në bas tjetërën. Për këtë subhanallah, mësu qudit, mësu qudit, leni me gjlisët, vëllaj, të cilë bot gibeti, ku pjetë alkoholi, ku bot zinaja, ku bot amoraliteti, ku bot një shumë gjona tjeta, ku shpërndohen do thonë veprat e këqija e kështu me radh, leni gjithë ato, se vallaj Allah ka më të kompenzu me diçka tjetër. Allah Gjellëshanuhu wa Gjellë Gjellalu ka më të kompenzu me diçka më hajër. Se vallaj nuk ka hup në luftën e Uhudit ushtria për vetë se një mëkat, një urdhër të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam e kanë thënë. Vetëm një urdhër, mos fona për diçka tjetër. Pika e katërt e cila është që na bën na ndihmon që të lëna mëkatet është që ne ti nështron Allahu Xhaleshanuhu Xhelaljalalu. Tina vedies Allahu Xhaleshanuhu Xhelaljalal është me ne. Allahu është me ne dhe ai na ndihmon çdo herë. Nëse e ke kët, dije se vallahi ti je fitimtar gjithmonë. Se Allahu Xhaleshanuhu thotë kort inna Allaha ma sabirin. Allahu Xhaleshanuhu është me durimtar. Pse? Se ti bën durim për mëkatin. Nëse don diçka dikush nxit, ti bën sabër. Sabër. Nefësit nëzit me paharam, si dhe mos të rinja, zinaja, është në kulë, në nivel. Dhe nefësit nëzit, por ti, subhanallah, bon sabër, për hirë të Allahu Gjëshanu, pëse është haram, dhe Allahu Gjëshanu të bekon njesë me një grutë në ndërshme të pastër, e cilat kujdeset për ti. A vëllaj, nëse e flishë në derin tëndë, vëllaj, fështire kemi u beku, fështire kemi u rahatu. Zdo herë ka me të hangra i me katë shpirtin tëndë, zdo herë ka me të kujtu e i me katë. Për këtë, Allahu Gjellëshanuhu e Gjellëgjelalu është me ato të cilët bëjndurim dhe i nështronë Allahu Gjellëshanuhu e Gjellëgjelalu. E pensë ta është Allahu së të ndërshëm se njeriu duhet t'i kujton të mirat Allahu Gjellëshanuhu e Gjellëgjelalu. T'i kujton të mirat që t'i ka dhonë Allahu Gjellëshanuhu e Gjellëgjelalu. Se nuk i kthehet Allahu Gjellëshanuhu me të keq. Nëse Allahu t'i ka dhonë të mirat, ti mos e kthe me të keq. Allahu t'a ka dhonë synin. Për çka? Për me pap e shfridzu për kajrë, ti e shfridzon në haram. Do thot, kjo është mohim i të mirës. Kjo është mohim i të mirës. E ti, Allah Gjërshanë, të ka dhonë të mirat, ka dhonë shëndet, e ti qatë shëndet, qatë fuqi, qatë menquri që e ke, këthesh dhe i bonë më katë Allah Gjërshanë, hojë dhe gjëlalu, kjo është gjojë që diqme. Nuk falemendrot Allah kështu. Nuk falemendrot Allah kështu. Allah falemendrot duke i boj badet Allah. Qëto gjimtyr, qëto
mira që ti ka dhënë Allah, ta shfrytëzosh. Allah ta ka dhënë guhën me fol, ti ja nis me vogibet. Allah ta ka dhënë synin me shiku për të mira, ti shikon haram. Allah ta ka dhënë pasuri, ti shkon dhe jep me kamat dhe me kredite, kredite që ka me harame. Pse se shfrytëzon me të mirë? Për çka këto të mira që ti ka dhënë Allah xhaleshanuhu ve xhelal nuk i shfrytëzon me kënaqsh Allahun dhul xhelal? Për çka? Dale dhe knaqë Allahun Gjeleshanu. Shfrytëzoj këto gjymtyr, këto të mira që ti ka dhënë Allahun Gjeleshanu, me knaqë Allahun Gjeleshanu. Shfrytëzoj me gjuhën tënde duke falemëndruar Allahun, duke thënë alhamdulillah, duke thënë Allahu Ekber, duke me thënë subhanallah. Shfrytëzoje. Shfrytëzoje se nesër ta merr Allahu Gjeleshanu ve Gjelalu. Sa i cili e ka mësuar gjuhën e vet duke thënë alhamdulillah, subhanallah, Allahu Ekber, wallahi Allahu Gjeleshanu ja merr shpirtin ashtu. Ai i cili e ka mësuar gjuhën e vet duke shajt, duke gjuna, duke bë gibet, duke pas shumë radh, dhije se e ka vështir ai që në momentin e vdekjes të nështrot Allahu Gjeleshanu wa Gjelalu. Për këtë subhanallah, se të mirat Allah të moment, ose vazhdojnë sëher. Se Allah Gjeleshanu, që të të mirat që t'ja, vëllaj t'i merë. Allah t'i merë, t'i merë begatit dhe nuk mund është ti mo t'i shfrytëzosh. Për këtë e mira është me falemëndru Allahu Gjeleshanu wa Gjelalu, me vepra të mbranshme dhe të jashme. Me falemëndru Allahun që me zemër, me falemëndru Allahun me gojë, me falemëndru Allahun që me gjymtir tuaja çka i ke. Kur ta falemëndrosh Allahu xhallashanuhu ve xhallaxhalalu, ti shton të mirat. Ne nuk them që mos më gabu asnjëherë, s'ka mundsi. Nuk ka njeri në dunjon që zgabon. Nuk ka njeri në dunjon që nuk gabon. Ai që thotë që nuk gaboj, ai vetëm rren. S'ka mundsi, se pejgamberi alayhi salatu vesselam thotë, gjithë bit e Ademit janë gabimtar, por më të mirët e prejatimit gabimtar janë ai të cilët pendohen te Allahu xhaleshanuhu wa jalla jalal. Do thotë në çdo herë duhet me bëj istighfar, me lut Allahu xhaleshanuhu wa jalla jalalu, që Allahu neve të na ruaje prej mëkateve, nëse ne i kujtojmë ato pikat, nëse ne i kina parasysh çdo herë që çdo sa nëse dojmë me bën, dhe ne na kujtohet çit mirat Allahu dhul xhelal, wallahi largona prej mëkateve dhe e sheh që ti i fuqishëm trun, je i fuqishëm shpirt, je i fuqishëm në trup, je i fuqishëm çdo sa. Pse? Se çdo herë mëkat, për këtë kanë Imam Tabariu kur ka mbrie në deti, ka kthi prej anijës shumë lart ka kthi. I ka pas mbi 100 vjet, 90 vjet, 100. Edhe kanë vetë 3 ta kat kthen sja ka majt. Po jam frikë se po thënë ne kam, ne tro. Dhe i kanë thënë vallahi ti plak po kthen çka? Ka thonë çysh jo i fortë, u dhan plak i zit kthe mund më uthi min jar, se janë dobsu më e shtrat. Ka thonë i kam rrit çdo gjymtyr, nuk i kanë bën mëkat Allahut kur jam kanë i ri dhe Allah më ka rrit në pleshni. Subhanallah. Asma, çika e Abubekrit radhiyallahu anhu, bin 100 vjet ka pas asnjë dhëm si ka ra. Asnjë dhëm. Dini njerë kur plakët i bin dhamat, nuk shë mirë, nuk njën mirë. Paraqiten këto gjonat. Asma, radhiyallahu anhu, as bukuria si ka hu. Se kur plakët gruja dhe në krudhët, edhe burri dhe në plakët një shenjet. Asma si ka hu bukurija, subhanallah. Pse? Se si ka bo më katë Allahu Gjeleshanu ve Gjeleshanu. Dhe Allahu Gjeleshanu ja ka rrit bukurin asaj. Edhe në pleshni. Edhe ne vëllaj nëse rrik na prej mëkateve, rohë na prej mëkateve. Nuk ka prej ne, si cili prej nesh mundet më ra gabim, mundet më ra në gjuna. Por ne bëjmë istighfar, stakfirullahu të ubilej, stakfirullahu të ubilej. Për këtë i kanë thonë njonit prej seleve, ka thonë, po qish njeve, i kanë thonë Hasanit, i kanë thonë, a nuk i vjen marrë dënjonit prej nesh me i bo mëkat Allahut, pastaj kërkon falje të Allahut, pastaj bën mëkat, prap kërkon falje të Allahut. Të na prap bën mëkat, prap kërkon falje, të na prap bën mëkat, prap kërkon falje. A si vjen marrë dënjonit prej nesh? A dini çka ka thënë Hasani rahimullah? A çe çkete ka ti shejtani? Nëse ju mund çe çtu shejtani, u kri lufta me ju. U kri lufta me ju, ka thënë mos u mërzitni prej istighfarit. Se shejtoni që shtu do me shti, që ishë besu që lënar me bëjë stikfar, bënë gjuna, bënë stikfar, pa në Allah nuk u i knaqët me ti. Ka thënë, jo, shejtoni që shtu do me fitu luftën me jo. Por vazhdojni të një stikfar, se që atër shejtoni hidrot, se thot se i të bin Musajibi në fjallë në Allah, të këtët Allah, fa innehu kanë il awabi në gafura, thot se aj, Allah u gjelëshanë, huaj gjelë gjelalu, ashtë që falë ato kush, cilë që janë thot, ato të cilët bën gjuna dhe këthejnë të Allah, bën gjuna dhe këthejnë të Allah, Allah është këtive njerëzive, ashtë që ja u falë. Lusëm Allahun xhaleshanuhu ve xhelaluhu që Allahu të na falje. Lusëm Allahun xhaleshanuhu ve xhelaluhu që Allahu të na falë mëkatet tona dhe të na bën prej atyre që kujdesna në vepra të mira, për shkak se njëri prej selefëve ka thonë, cili njeri e bën një mëkat të vogël, për këtë duhet me pas kujdes mëkat të vogël tash një cigare, se përmenda rastësisht. Do thonë mëkati të vogël, thonë se mëkati nëse i vogël thoj ai si i vogël. Thot duke thon ti i vogël ki mëkat thot rritet, bota një kodër te Allahu dhul xhelal. Rritet të Allahu dhul gjelal, të risa bot, sa një kodër. Po thot më kati man,
Nëse thot bëhot dhe ti çdo herë bën istighfar Allahut, kërkon falje, thot zvoglohet, zvoglohet, zvoglohet derisa ta afrojnë Allahu xhala xhala. Do thot mësuj se i vogël, se rritet duke thon ti i vogël te Allahu xhala xhala. Edhe ai të vogël nëse bën istighfar, ai hupet dhe fshinjet. Lutem Allahun xhala xhala që Allahu na bëj për atyre të cilët nuk i nënversojmë mëkatet, por çdo herë kur bëjmë mëkat, frikën atë Allahut që mos brez dënimi i Allahut, edhe nëse mëkat i vogël, sallallahu alajhi wasallam, që Allahu të na falë mëkatet tona, dhe të na bashkon gjithë në xhenet al-Firdaws, ku kena çelluar për Allahut, ku kam gabu, është prej meje dhe prej shejtanit. Alhamdulillah rabbil alamin. Subhanallahu walhamdulillah.